Qeveria do të marrë një nismë ligjore që t'ju jap zgjidhje 40.000 rasteve që si kanë të dokumentuara vitet e punës para vitit 1994, duke njohur ato në mënyrë automatike. Bëhet fjalë për periudhën e punës në ish ndërmarrjet dhe kooperativat shtetërore. Do bëjmë një ligj që do të bëjmë një njohje automatike të vitet e punës përpara 94-s, që është prapë një barë direkte për buxhetin. Por, që në fund të ditës shqyqyr që ekonomia po na funksionon dhe që era ekonomisë është në favor. Detajet për skemën e re të pensioneve i dha zëvendës ministri e ekonomisë Olta Manjani, e cila tha se fal ndryshimeve, reforma e re do të siguroj pensione më të larta. Një individ ka punuar vetëm 15 vite dhe ndërkohë kontributet e tij janë bërë mbi një pagë minimale dhe një individ tjetër që ka plotësuar vitet e plota të punës për të përfituar një pension të plot, ka punuar 38 vite, por ndërkohë këto kontribute i ka paguar kundrejt një pagë maksimale, këtu do të shihni pastaj që i pari përfiton një pension minimal dhe i dyti përfiton një pension disa herë, disa fish më të lartë. Fondit të pensioneve i mungojnë aktualisht 500 milion euro si pasojë nën deklarimit të pagave. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi bizneset që të paguajnë kontributet në bazë të pagave reale, ose në të kundër do të penalizohen. Nuk ka sot, nuk ekziston. E dim shumë mirë, është fakt. Nuk ekziston sot punojës ndërtimi me 400 euro muaj, me 500 euro muaj, me 600 euro muaj, me 700, nuk ekziston. Dhe na i regjistrojnë atje gjithë me pagë minimale. Ky është krim. Krim ndaj çdo pensionisti që sot me drejtë, po mirë, vajti si vajti kë punë, po atë gjithë ma gjelin, po e në qikë më shumët. Që të bëdhe më shumë ajo, duhet luftojnë ta. Qeveria është duke shqyrtuar mundësinë e rritjes edhe të bonusit të fund vitit për pensionistët.